Përpara se të vazhdojmë me videon, juftoj të abonoheni në kanal dhe të aktivizoni zilin e njoftimeve për të mos humbur asnjë video që postojmë. Luizi dhe Olta u përzgjodhën nga publiku si dy nga banorët më të preferuar. Këta të dy do të jenë imun deri ditën e shtunë. Bashkë me to, imun do jenë edhe banorët e rinj, Bledi, Tani, Casey, Ermiona dhe Beati. Maestro, Valbona, Diola, Nita dhe Dea janë të nominueshëm. Subscribe në kanal dhe aktivizoni zilin e notifikimeve.